Në foto janë çifti huaj dhe dy qente tyre, të cilët humbën jetën para ditën e djeshme në një ngjarje horror. Kjo sepse amerikani Matthew James Wirtz, i cili punonte si mësues në një shkollë private në kryeqytet, ka vrarë fillimisht gruan e tij nga Indonezia, dy qente e tij dhe mpas veten. Sipas burimeve për Top Channel, çifti kishte 10 vite që jetonin në Tiranë, në një banesë me qira. Ndryshe nga bashkëshorti, 48-vjeçari rinte mbyllur në shtëpi dhe nuk dilte. Edhe pse ajo kishte një dekadë që jetonte këtu, nuk e njifte fare Tiranën. Madje asaj nuk i lejoi të takonte persona të tjerë, vetëm në rastet kur bashkëshorti ishte në shtëpi dhe mund ta vizitonin. Policia ka gjetur edhe një letër lamtumire që autori kishte lënë në banesë, ku tregonte të gjitha veprimet që kishte ndërmarr. Ajo kërkonte falje familjarëve të tij që nuk mundi dot t'ia dilte. Në fotot e siguruara nga Top Channel, duken pak edhe dy qente tyre, të cilët paraprakisht mendohet se janë goditur me një shkop bejsbolli.